Pas takimit të dytë që pata me kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, Bedri Hamzën, më është kumtuar nga një qëndrim i kryesisë së tyre se ata tashmë konsiderojnë se presidenti nga java e ardhshme duhet të vijë nga PDK-ja. Nisur nga ky qëndrim, unë mendoj se kandidati mund të vijë nga cilido subjekt, qoftë nga PDK-ja, nga LDK-ja apo Lëvizja Vetëvendosje. Por në fund, zgjedhjen për president nuk e garanton përkatësia partiake, por vota në Kuvend. Nëse nuk arrijmë të gjejmë një figurë unifikuese që siguron mbështetjen e së paku 80 deputetëve, atëherë një nga opsionet e mbetura është që secili subjekt të propozojë kandidatin e vet partiak dhe të gjithë t'i nënshtrohen garës brenda Kuvendit. Këtë e parasheh edhe Kushtetuta, e cila garanton një proces demokratik ku së paku dy kandidatë i nënshtrohen një gare të drejtë me kuorum të siguruar, duke shmangur nevojën për zgjedhje të jashtëzakonshme. Në fund, do të fitojë ai ose ajo që arrin të marrë mbështetjen e deputetëve në cilindo nga tri raundet, ashtu siç e kërkon Kushtetuta në procedurën e saj. Nesër do të takoj edhe kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdixhikun, ku do të diskutojmë edhe me të rreth këtij procesi. Mirëpo, ne kemi qëndrimin që nëse subjektet pajtohen që ky të jetë rrugëtimi, pra garë e hapur ku secili subjekt ka kandidatin apo kandidaten për president, atëherë edhe ne pajtohemi me këtë qasje dhe Lëvizja Vetëvendosje do ta ketë kandidatin e saj për president. Si kryetar, jam duke u angazhuar maksimalisht që ta tejkalojmë këtë proces në mënyrë të suksesshme dhe që vendi të mos shkojë në zgjedhje të reja. Kemi pasur katër palë zgjedhje gjatë vitit 2025. E filluam me zgjedhje të rregullta parlamentare, e përmbyllëm me zgjedhje të parakohshme parlamentare, e midis tyre i kishim dy raundet e zgjedhjeve lokale. Dhe viti 2026, në cilin kemi hyrë tani, duhet të na presë me punë, me stabilitet institucional dhe me rezultate konkrete për qytetarët, jo me fushata elektorale. Për zgjedhjen e presidentit nevojiten 80 vota dhe rrjedhimisht është e domosdoshme bashkëpunimi dhe konstruktiviteti nga opozita. Ky proces mund të realizohet qoftë përmes zgjedhjes me një figurë unifikuese, siç do të ishte kandidati Jashari, apo edhe përmes një gare të drejtë dhe demokratike ndërmjet kandidatëve të propozuar nga subjektet politike sipas procedurës kushtetuese. Ne, si Lëvizje Vetëvendosje, jemi, sepse duhet të jemi, të gatshëm për të dyja opsionet.